Një dhecenje për gjakje dhe momenti i demokracisë në Serbi. Një riu që kishtë arritur të largon të nga pushteti Slobodan Miloševićin, kryeministri i ri Zoran Gjinjić, ishte shpres e një pjese të madhe. Revolucioni nuk ishte qenë për të gjithë i pëlqyer. Tri vjetë më vonë, filozofi dhe ish studenti Gjerman Gjinjić do të vritej nga pjestaret e formacioneve të dikurshme të luftes. E vështir, rruga drejt demokracisë. Zëvendësi i Gjinjić, profesori Žarko Korać, thot se Gjinjić ka qenë lideri i par jo nacionalist i Serbis. Ajo është vrarë si njeri që mund të ndryshonte Serbin dhe që besonte në një Serbi demokratike e liberale. Vrasja ti bëri që Serbia të lëkundej pa ide për kohë të gjatë dhe presidenti Boris Tadić kishte shumë frikë më pas. Korać thot se Gjinjić e dinte se nacionalizmat mund të ngriheshin sërish në Ballkan, problemin e Kosovës e kishte si ide për ta zgjidhur. Besonte se Serbia nuk mund të ecë përpara në zhvillim pa e zgjidhur problemin dhe statusin e Kosovës. Gjinjić pati shkruar një letër për shefat e shteteve perëndimore, ku kërkonte zgjidhjen e statusit para standardeve, dhe kjo ishte pritur shumë keq. Ai besonte se standardet vinin pas statusit dhe besoi se tani shumica do të pajtoheshin me të, pasi ky problem ende ngarkon Ballkanin. Ai kishte qenë i mirë për rajonin. Znači, za susede bi on bio vrlo dobar, zato što nije krivio nikoga. Zašto smo mi danas odlučni? Vrasja Gjinjić ishte atentati i tretë politik i një figure të lartë serbe dhe vrasja e parë e demokracisë. Idroseferi, ABC News, Beograd. Nema.